convincita sfocia la strategia malata. Vedete, quello di Bramon mi vestite di giù la cuce, ho promuosto in sua e giù a scicolo da persis, la scuola, lei, sos, go, vi. Colleghe, stima, che stai dormendo in scuola con il Kavik, ho visto un duca di sicuro di una scimmia di un'altra di una rinda rispetto alla ciò. Ne futemi in rata a Covid, nel Covid non fa più, c'è e carentoni che dite. Pavarësisht se përkthyesit mbeten në hije, shohin lodhje, antike, në periudhën romake, jo se nuk ka shkuar te 20. Jo se deri më sot është mësuesi gjuhës shqipe. Për shembull, të gjitha ato ndodhin, prallat, fabulat, mund të jetë një rast që mund pa bërë shumë përshtypje nga e pa mundon ta bësh të hesh. Viktimizohet apo heroizohet? Kjo vepër çuditërisht kur e kam marrë, më i miri në këtë gjë në Shqip nuk ishte sjellë. Dhe arsye më ndaj mësova unë, më mendoj që pa pas erotizëm, anuar në vrapë qatë rafshirave, erë që zhyen e në gjyen në nishtë dhe zemën e skulpturave të kopshme, për mbysër në pibarë, shpirë të lashtë, në e të hirë tash. Kthehu asajere, nuhat ata ronë që zhyen në nishtë dhe zemën e të kopshme.